A zemër. Leo se ve keq o Alban, se për me kush mëseu, o Alban. Ti do më intriga të bëjë. O dër, dër për disa punë i pas ke ga vllajt. Vallaj nuk flen kur jam për punë ose jam pasha zotin 4 ditë e 4 natë rrojë qutë, shtat si msheli. Është herët e ga 3 në TikTok se të kisha E, o njerëz, pash zotin, kush nuk e ka follow Alban Nikolli, këtë follow bani Alban Nikolli, këtë follow. Ta shohim pak sa follow ka ky. Okej, sa follow marr zemra vllai. Ja Unë kam kam shalon gjithmonë. Po unë kam follow po. Ja kam marrë unë. Rob të kam pas më të madhin në këtë ju të katër, e po më qelë të katër, e kam pas tek fund, rekord mondial, rekord mondial ma ka pabru TikToki, është e pa mund, ne për 3 minuta me bon 150.000 follow. Ja pra unë jam o Alban Nikolli. Ua të lum pushka, po problemi që ndrëm pse ma the këta bëni follow Albanit. Pse? Pa kush atë them shokjote, unë të munu për Ja, ty. unë s'do follow, unë si të kem shok bële shula, s'jam nevojë për follow. Po njerëz. Ah, Ore, ju lezhjon të ishi këtë një lejtë do këmëra për shpije. Ju followersat e miq që jeni për hatën të syzeve të Albanit, bëni një follow. Ah, Thasha mos e ki të ri këtë Instagramin e ri, më këtë TikTokin e ri, më Kalli pyetën me punëtor, s'keni faj ju. Unë punëtor i thjesht jam. Po që ata me dhojnë cop drejtori jam i shkretjere. Po dora kjo ardhë tua? Jo, se më të të përgju, kanë rëp të shpisë stiki, rëp të motat pa maloshat, bo, jem të të prit në Angli, rëp. Jo, niva të navigatorit Ka borxh, të italisht. Jo, me italisht, me qashtu hecë, ose anglisht, si di di lofe, rëp. Ore qa borxh jo dorë, priti sekond. Jo, gjana me Në rëp shpije, e kam një borxh mes mi edhe ti, rëp, nështë kisemi, ketu ve u ka fejt borxh, por rëp mu jo, Lex Visha, bro. Aha. Ah, bro, e fol, bro. Unë jam të fillu me bre bari, ja për vetë. T'ju bajnë zhurmë me motor. Ah, Alban. Jo, jo. Jo, fillova. A sa ma e vërtet ajo? E vërtet është po ves. Po mos i tregoj Aleksit, se Aleksi dhe të mos ja loj borxhin. Rëp të shpisë Alexi, s'ko pësë mu përzin mes me edhe ti. Jo, s'ka punë Alex. Edhe Alban- S'ka punë tuja. Ki, është edhe Alban Nikolli rëp në të borxhe, edhe Albani më ka borxhe. E di, e di. Qa do thanë shkyrë, po sa, ku dreshin i peu kyrë? Po shoh zotin, s'kam ra gjumë, s'kam ra gjumë hala edhe me pi s'kam pi pasha kret ta me tonin. Qa po gjyrë të të ka Tonja? Tonja me zi ka thesën e mellit e pjeshë zot. Po më të keqë, vaj, po, a mos e ma me një natë ti një natë në darë, këtë ku erdhe në more me një makinë me një, au, qa ka i Porsche, dhe ishte semi mrapa se po sërën të ca gjona. Aman mos vish mos na përmend Mercedesin se dalim prej teme tani. Jo, nuk e përmenim për që nuk i më për. Mos na përmend Benzin se u shit tri herë. Ja nore. Ah, shë, bro, shë, jeni ta përmend vetë, ju. O Alban. Pjellë samë sa vllai, po. Rrine, motor. O Alban. Po shkini me mua unë të pa e bërja me shkreti, po Po jo jam putaller se s'janë keca këti këtu se këti. Ishim të fol për Benz, nuk ishim të fol për ty, valla. Ah, se s'ka ngeca aty. Shtash ti kusha bërzin ndaj me edhe jush? Jo, unë Albani, e vërtet është. Një ateta. Shtash ti shoqëria pak me dam, pak pa dam, të të me pranu, mo. Fol vëlla sa të detyrohem dorë edhe më veç mos më kupto. Ja, së të folish tonë të shtëpisë se po bin spotën e nuk jeni për qatë nëse i marri Po llatë. Alban, jo sa detyrohem tri herë merr e jep. Po vëlla, që unë jam prap, në fund unë jam pronori prap, do shes të katrën. Do shes për të katrën herë. Po pse s'ja shit edhe një herë sa jemi të rë? Po ndërsh si me dal për Ja, situate, mu ka tha, rëp mu themi tha ti po kam ta thënë, fali, unë ma shumë u frikova, ku më tha po ta fali se po ta shes. me rëp shtëpisë themi ti kam thënë po të pëlqej, kjo fol. Po pse mu ma shite? S'ta shita ti unë. Jo më ti mori lek, s'më dhe kur gja. Si kse ke? Do po, jaj. S'ta kam shet. Rëpsojme të tash t'ja kupi thasoj që më duket dhe ta nësojme Ja, rëp, s'kam nevojë me ja ja kup. Qova bongën e plum. Ja, s'kam nevojë me ja kup në atë mënyrë, unë di daj. Ja, bas ja fut këtë ne. Jo, ha? Ja, rëp. Ke ditë rëp të shpis. Për kish lashit i kam thënë po të pëlqej ta fal. Mbrapa po ndash Pse ta s'u them më. unë ta fali? Po kena qenë që të ku s'bë, ma marr të thashin gratë, thu se se diti. Si me dal prej situate? Jo, rëp shpije, më fol drejtin, ma uli 5000. Pse të, pse të, fol pra drejt i herës në jetë. Po, rëp, jo, më tha. O, Alban. më tha. Thash, o fal ma ti mu, se e ki kështu, ose ta fali u toj se kam kabrilet, një orë ndish. Ue, ka heq, e ka shitë. Ka me falë ka hika erdhi, vesh një morsha prapë për të të hangë drejt. Po sa herë ke morë? Merri ja prap thuje u kone shit me më fal. Tri herë, dy herë, dy herë. E treta që e vërteta, merre thosh se mu lodha me këta në shia në Po dorë, po parë sotën që e ma qatë karrosë të shpëja. Në modësh ata e kam kukull ato shpiqe. Rëp të ke gabim më zio, po si pëlqen ti, a kupton, a me gusto jo, po janë makinat mirë. O Lek, sa jo, është si puna ati shokit tam, me atë Lamborghini që ka qitë 270.000 në shitje, di? Ja thash praun. Ti rëp të shtëpisë është ta bje kush as 15.000 lek thash. Unë 160, 150 e kam marrë para 6 vjetëve, kur e pash në internet, 170, 8 vjet, 8 vjet. para 8 vjetëve, kur e pash në internet, thash, eu, Edhe kamairat kanë pa hec me ta rëp 2 vjet e gjims. po rëp krët, Pa Shqipëria ka ecë më lamë. amortizator, amortizator s'ka pas ish këtë mësimore janë kombëtarët. E keni pa një lambo që ka qitë Flori e quna? Po ta shifni i kam fotot në Instagram, qysh kur i kam pas Ja tek. kanë shkruajt këtë, po s'kitet që i kanë po. Kur e shoh unë makinën 170 mijë. A di pse o ignorant? Veç se e ki pas ti e kanë qitë qash, veç çmimi nuk shko lidhi ma që kush e ka pas. Ku po ajo është se 80 mijë euro maksimumi, 90 Kush e mijë ka euro. pas, kush ka hec me atë makinë? S'kan hec lloj kokësh me atë makinë. Në në motër ka hec. Krejt Shqipëria s'ja kam nal kujna. Po pra, po në këtë Shqipëria kush e ka pas në emër? Në rop në emër e kam pas Stefani, hala, edhe si e kam pas majton. Jo më vërtet, a thu? Po rop po bash Stefani e ka pas, mos rrile ishin. Ka kujtu se e ke pas ti, o bab. E rop tas një lloj emri, se unë s'vej makina në emër, unë një seria një kam në emër tem. Tash si puna Ronaldo që të shku dhe ti më rëp shtëpi. Topi Ronaldo, ja këtë topat një lloj janë, rëp ky ti bie, ai thotë fiks. Po çfarë punë ka shitë dhe e ka shitë shitën 170. E kam interesin shkruar, jo. E, po dalin 10 minuta, Rujt zoti ose. do e shifemi. Po, Po sa dil ti po s'ma pret çat bësh kuinit e malos i njëri se kjetë se s'un të kapi morë. Për 10 minuta vija pet mos u mërzit. Po ai bosh e le kur vjen kur s'vete. Mos e le Albanin, se du më marrë vesh me Albanin, ky e ka financat e mia. Nënë motër bro. Mos i kallëzo tonë arti sa mos se s'ka. Alban financieri. Po do rrit merrem unë se po pse i kallëzo tonë më burr, pez. E Alban financieri rop të shtëpisë. S'di pse i tregon krejt në ky më vë. Ha? Do rrit aty unë. Në se ki financat e Alban që ta shëp të shtëpisë unë sa kam marru punë, Ha. tash atë nisem të poshtë ta troj prap në Angli. Po rroj, që që herë, se duhet me lojë të shkon në qira, brapa të e hërë, të shosh, jo miku. Po a tha i ki financat tërë ti? Po pra. Nënë motër po çat bësh e du mbrapsht Alban bro. Vista burr, kret bësh citeti kena jena në rregull. Ama me natë notë si the ka është rreziku vet. Ke dhe na korit. A? Apo jo? Po. Rëp të shpis, po, dhe ka është rreziku në atë notë. Volti. E, më dërë me rëp shpi. E kem të rëzit, ja vla, unë me mangue benzin, me motor në kra. Financa. Shë financa, me pas financat unë tras motorrat pres barun e tim. O, rëp ti vesh mos më ranë si ju Alban, ti shi vesh. Shive me shërë zhupi të punu, thuj. O doktor. O da belb. E adora shimër, burr, s'kena ku me ikë sot. Rëp të ato rëshi atje. Por filloi shiu dreqi e unë. Jo, këtu në super kohë. Oj, pa ime, vallaj, fi që ti thonë, o që ke po, po, o Alten Midoni, ku i Alten? Ua. Qysh atja bon, o vlla? Po po, e ke të maru me qëtë punët i dërë tash, po më Fute të pëlën pak, e fute. Unë të pëleja. Dijon. Po si me e fut për? Këtu amër, bu. Po të na nise questin. Këtu mërë, prit. Mm. O, mëgjesi, ej, po pse më shok s'ma fut ndërimin ti mu, po, a- apo ke më rak t'japësh po ndërimit më të madhit të ven. Ku ma mërë burrë ndërimi, unë s'm ta pa ku në vlla se I na. pa emër, as e ke pa ti më rëp Pa shpije, po emër, ti pas më së shef. Pa emër, që se shef që ata, e qaj si ku atë birë në midis sa gjallë, si ku midis. A kam fut qëtash? Jo se për një gjë, po se kam po harin kurse më kam mbyll live-in, ja kam marrë këtë të pëlën një shoku tash dhe do të më net me këtë një javë. Ka ke futën? Po di, bra. Që që që, që ka fut dibrën. Po s'dije pra se na Po, plasë, po, po pa emër me emër. A, ku ma të s'di, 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 as sa ditë i mërë plot ditë. Po në në motër nuk është numër se na plasë, të urdhëri. Që ku e ke? Sigur kom të ka hi tani. Pse ku? Ka marrë të kalut. Po pse se fut ti o djalë? As, ma ke Ja dhënë gjeta drejt. ndërim. Pa Po po. mi ke bërë zlia tash, më fute, më fute, po mi ke bërë zlia, o shok. Tani hiku kot se që na Po si atë si të rëptë. Po Semi 2 milion pikë mi ka bërë Gjalek Visha, e din o ti. Kia ka Semit, se Semi ka hapur adresën. Jo, jo, Semi mi ka mu. Jo, jo. Semi i dha dje tha gjyja Rudit ti ndërim tha Rëpë të shpis. Unë Aleksi din mirë din. Ti ma e men fix. A i man men, Alex? Nuk i ma e men fix. Na lat pa punë. Rëpë i man men, i man men, kur ke punë jam për adresën që thatë mërkurën, të mërkurën nuk u fut, u fut ma U dy fut, u dite. fut. Me adresë. Je vdekt. O ndërim, shet në Jo, byrë rëpë ta i kam i dhonë lek, jo. I gërë, se ti edhe, edhe, edhe ato të llumat në e qove në Zvicri edhe Semit. Po hajt tani në lirat. Me rëp shpije sinqerisht të ndërim, ke po gabime shumë të Ai mëdha. sa se ka marrë not çush aty o zios. Po, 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 fut kot, ja ka dhënë bushit më përpara. Jo, jo, bushi, bushit me zor, ja ka, ja ka dhënë, i ka marrë një... Bushi ka hëngër i pari jashtë edhe jo mlat krejt për jashtë, Alex. Ku me të hyrë gati jashtë. Ti plak kush jashtë, qa thot Jo, jo, o zio, Jo, më keni lënë jashtë, rëpë të dalë s'kener visha më ka marrë. Jo, jo, ku qenë ti? Ku ishe ti si ngele jashtë? Si ishe mrena i herë? Ku ishe? Unë e kesh në Po eli çuna, më boni. një sekond se kam një telefonat me o ban, o ru, o dor, Ik, ik. ru. Kam se s'ban duhet më bëni telefon. Ik, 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 shko. Ik, jo, ik. Po, ma, ma. Ku ishe ti? Ishe të morë semin më... Ma, më drejt. ma, ma futën mua dhe më lanë jashtë. I gërë, ti ke hup bastin me semin, e ke hup atëherë. Ja, E, rëpt e ka hup, pa- e ka hup Jo, rëpt i ka, e ka hap adresën, të fëlim drejtën. Unë, unë me qenë thëmë, hajtë se thëmë dërimi. Po jo, jo. Epi, i paguj bastin. O, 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 o. Mos u merr me ne, po ka me qatë gjastu e vazhdo e prem kohës që atë si me rëp shpijet, zot, z, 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 e ti edhe sun, sun qith më bori, no. Ja, më bu se ka hije këtu, ka kam Po si. të pëlë e vërtet, është e shef për e dimër, por se e vërtet. Lesëm, E më ka mbyll, më ka mbyll live-in dje me një video këti për një javë, se kam pa herë O, zot i shalla nuk ta hapin kur, mo. O, zot, ti të falemintosh në këtë byrek, o dorë. Shalla kur, mo, nuk ta Qa hapin. të bo me këto? Po shatë u borë, por ky, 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 ky ndërimi është se ky është shok byrek, ne që kësemi. Po nuk nxjerr video jo të mira, o, dorë. A? Vi, një video që ka Nxjerr bo video ky, pa lidhje. një video që ka Po, bo po, pa emër që të dyja kanë milu borxhet ajo. Edhe Rëpë të unë, shpis, Semi mu mi ka 2 milion pikë për tjerë, edhe ty do të më t'i la, s'kan qare. Rëp se ne ka po ki albumi, ki, ki- të ki rëp, ta për të besim da. Pa dhe Albani me sa e njof, nuk është djali keq, është djali mirë, i do të mi pagu. Ki me po, rëp të shpisa, e ki po të të rërvira turke, që ashtu si aktor më duket rëp. Shtash me këto E kam flokë parë, reja, kam parë. me këto reja po, mo. O Alban. Ose di, ose di si i ve syzë dhe të sipër. Jo, rëp të rëp u kall me limit rëp. Pse i ve syzë dhe Alban se i prish flok më rap. Janë syzet e kështu, mos po mos po bë pis nga syt. Rëp mos mi pas të i qerrosoj që kjo makinë bëri. Jo tash mos prish flok më rap ose. S'prish punë e tjerët. Për një kam vu, mi prish, mi rregullu, mi rregullu, mi prish. Po një çaj gjela më në Alban, këtë ik gjeli kënon. Po E të ku i ke shu kapelet. O, po, ku i ke shu kapelet. Kjo unë, kjo unë, a? Kapelet, ku i ke shu. Dëme po. A i ke prap? Të Rizvanit ja ka Me dhënë, shit duket, babën ja ka dhënë live, po Rizvanit. njënën e ka baba shtë më kry. Ky, ti Ah, e po mirë. Falë babës. Fola ke ba. Fola të keni të. Se shka pështu Alboni sa kapele Fala, ka pas fala, ble, ka Albon. pështu. Ka pështu më rëp shpi, e ka ra rahat. Një hiku ziu, se pati telefonat. Sa po vjen Semi ti tha mo zotni që ato pikë o ti. Rri u orë se Semi më rëp shpi e ti e ke Semit.